Jemi bashkë edhe këtë djelë dhe bashkë me mua janë edhe Liriko dhe Erza me të cilët do kemi po besoj një përbollje interesante sa u përket pyetjeve që kemi përgatitur Lirik dhe Erza. Mirëseardhët. Mirëseardhët. Gjetëm varësisht për pyetjeve do të jetë edhe përbollja. A po mendoni që keni me vetë unione ose tjetre apo që shikeni për çfarë? Nuk kemi ardhur përfitore. Tash gjithmonë gara ka një fitues edhe një hund, po unë me Erzën nuk është që shumë garojmë njëri me tjetër, nuk e kemi shumë praktik, po rej që ta sfidojmë pak njëri tjetër. Okej, okay, atëherë po vazhdojmë me pyetjen e parë. Atëherë të vazhdojmë. Cila është sfida e përdeshme në emision që ja u ikë trunin? Erza? Mësafert. Mësafert. Po, është sfid në vete. Aja ju kanë dështu në njerë kështë 2 minuta para semjanis? Po, na kanë dështu. Ka pas rast ku jemi me të pa mësafir në një 20 minutës, po ja kemi bo të qyshqarën ato pra të. Dhe kemi fol vetë, dhe kemi lidhje me Skype, edhe kemi gjithë. Qarën po ndodhë, po. Nuk në ka ndodhë shpesh, po një dy herë në ashtë ta. Ka ndodhë dy herë. Po. A dhe vazhdo me pyetjen e dytë, cili ka qenë mendimi i parë për njëri tjetër kur jeni bo kolegë? Unë... Erza më ka pas të lësëm. Pse Erza? Fatkeqësisht. Nuk e kom njoft Lirikun vetë si figurë ma herët, marë parasysh e vim për të njëjtit vend, për Gjakovës, po në momentin kër ardhë nuk e di e kom pas shtë të lësëm. Për shtypja parë, kona ndenë kom thonë pi i erdhë, kë e kom paragjyku shumë si djallë, por që më ka dollë e kondër ta. Ta është vetëm gjumi në ndonë erdënit. Do njëherë asgju. A jeni atësarun do njëherë në punë, sa që keni mëndu që me i këdor krejt prej? A, që të përqit të ti? Unë edhe Erza. Po. Jo, jo. Asë njëherë nuk besoj që unë jëmë bo shkak që me thonë Erza dalë komplet, e protestaj, e përplasi derën, po asën së këmë arrit njëherë. Nuk kena aksiloj mësë fajtime, nuk s'kena pak shumë mësë fajtime. Me njëri tjetërin, dyherë nashta ose trijerë kena pas kështo nervoza, po me punën në përgjësi kështo... Përgjësisht puna. Po është nervoz najherë, po jo për më shku dhe në atë pikë, me marë qantën edhe me ecë. Më shumë shme. Ja, nuk dërzohem i letë, dërojmë. Okej, aja dhe një pikat e dopta njëri tjetërit? A onë e tasha? Hajtë, fajtë. Këtë së më latë në. Pika të dëbë ta njëri tjetërit. Që o pikë do të të jetë? Që ma thot njëti nësa më bashkë të këqyja për thot atë. Hajtë, cilën të atëm? Hajtë, atë, jo, falë të jetë. Cilën e të thamë, se po haraj për momentin. Pika të dëbë ta nuk e di. Cëllën do të të jetë? Hajtë, po. Unë e për Lirikon. Cëlla me ndonë që është... Ja, unë e pikat e mija, dopta me t'i thonë ty t'a shansë për t'i thamë. Që e dita përgjigjën? Po, e dita. Po, t'kujtohë tani. E Lirikut, pika ma dopt është shumë emocional. Din, që me thonë... Që e në horoskop nga forë? Jo, virgjëresh. E që ajo ka njëherë është i del pak problematik në jetë, se i merë pësanët ka njëherë shumë a ofër zemë, se ka... Kështu po, i ka dhe disa tjera, po që kjo e disa kërë. Që Erza për shambull hetë si me ra për zemrës. E ka pik të po. Qështu po Erza. Okej, vazhdoj me pyetjen tjetër. Cili është momenti më i sikletshëm që ju ka ndodhë në punë? Erza. Unë e këmë pas një rast në punë. Nuk jëmë kënë atyre të umarë me referot. Unë këmë producentë e debat plusit. Edhe më ka ndodhë që e këmë thirë një mësafirë. Edhe tani e ka ndryshu planet, kum haru me anullu. Edhe vish kërë kum pa mësafirin të dera, më ka ardhë mas shumë t'i keqën pa t'arë që konë edhe maj vjetër në mosh. Nuk e di e dërne dhe më thonë, puna, kuq, nuk disha asë qëshmi thonë, këthehon shpek, ne s'kisha qëshme është ti e në debat që s'esh asë tema që ka të bëj me personin e fjallë, po, ja këmë dalë dhe qërë se një kolege kam që është maj aftën këtu farë sene, me marë me të mirë njerës, po që ajo kërë momenti ma kështu që këmë pas mas shtiri me më umarë me atë qështje. Qëta këmë pas? Oke, vazhdojmë të pikin tjetër, cilën figurë publike zdo eftonit kur në emision? E tash pak me mënu. Figurë publike? Që, unë e kisha aftu, nuk e kisha aftu, dikush që
nuk është atraktiv. Ose që t'je përgjigje me po jo, ku mi ditë sojën të cishëm u kohën, nuk i kisha thirë, s'kisha pas shka me zirë. Kala, në shtypta këtën emra. Une, thash përgjigje të teme. Mirë. Ok, vazhdojmë pyetjen tjetër, me çfarë emërtime e thërrisni një njëri tjetrin kur nervozoni? Nëse isha bëhë nervoz me likën të shotirë. Loçke. Jo, qërëm. Kjo bëhë ka nervoz mikë. Para, jo, para disa ditëve, ndodhe në grupin e punës, ku zakonisht funksionojmë për emision, ma boni direk, adhe kështë ma shruti komplet emrin direk, ku një apon atek, thash, erzajëm, a i nervoz të kako, a ku mbona i gabim, a cilë është problemi se saher ndodhë që erza më thirë në emën kështu lirik, adhe, ta mënë më doke që është qka shumë serioze. Për ndryshë kjo loqki u kohën qështu edhe qka është ma rëndësishme që loqki më thirë edhe mu, po e ka pas dhe një qenë me emrin loqki. Kështu që... Shkjo vëga interesant. A me ndodhë titullin. Pytja tjetër. Kush mendoni që është moderatori ose moderatorja më i dobët në Kosovë? Bolli për Seva me pyetje të lehta. Të varet çka konsideron ti moderator. Dikush që del sikuron çto para ekranit edhe moderator. Çdo kush apo? Jo, këta çka janë të njohur për shembull që janë pjesë të televizionit që ndoshta e shohin çdo ditë ose çdo javë, dikush që menon që e shan televizor dhe thotë ç'ky s'ka haber për këtë punë. Po s'me e. Te jo se jo, në këtë listë nuk henë, mëndaj që kishë shumë haber. Këqërem, nuk mundemi me thonë që mundemi me folë me emra, apo erë. Jo, nuk për bjena në kërkosh, që me thonë në sënë ngoj, fakti që unë, ose unë dhe erë, ose në këtë rasë unë, po i një, ose i kumpane për media tona, sikur në tuka gjenë, sikur në dheq, sikur në televizion tjetër, ku dhe që isha, për mëndaj që krejt në ameritojmë. Krejt në ameritojmë u konë në qëto media. Kryesisht njerëzit kanë me qenë me një media tjetër, në vendimari, mujnë me kalu në një tjetër, në fund ditës që këtë brëm jemi. Që mëndaj që kalojmë në qëto mediat që jenë aktuale, serioze në vendin tonë, qka dhe që kalanë, për mëndaj që duhet më respektu prej publikut edhe njeve si gazetarë. A folja dhe qyshë. Bravo. Super. Listoni tre emrat që do doni tiftonit në emision nga Trojë Shqiptarë ose Botërorë, që nështë ta ndërroni me bojë intervista me ta. Nështë ta kjo është më shumë për emra Botërorë, sepse në Trojë Shqiptarë, si... Pa, nëse flasim për Botërorë, hajë pështypje që të. Kisha pas qef normal me pas duen, rriten. Po. Tjetër kanë kësha pas qef një pas, qëto dy emra, qëto ma. E i mashtoj me pytje në radhës, a i tregoni njëri tjetërit sekrete nga jeta private? Po. Se s'mo shtëp, po. Shpesh her. Shpesh, në gjitha. Vashdimisht, kryesisht. Po. Dhe qka tre, telefonata e parë është Liki, edhe Liki i tregon në gjitha. Më dohet ka njerë mi u ikë disa situatave, po që... Po një pak më labirent. Po, nuk është shumë i drejtë në drejtë. Është ma labirent edhe erza ka si shprehi kur e vrejnë. Vrejnë që diçka nuk kem të tregu shumë sinqertë, ose nuk kem të... Jo, detajet. Po, të më du më po atë. A mu pëllqenjë detajet. Interesant, atë që më po i dolla që jo më thërën adin, eventualisht mundet me ditë erza që diçka... Sosh në diska në regullë. Po, dhe ma ka thënë. Po, vrejt shumë ditë. Kur kam vepruar. Okej, pyetja fundit është, qka do t'i premtonit njëri tjetrit nga studio e distriktit? Do t'premtoja që gjithmonë do t'me kesh më bështetjen tuaj më të madhe. Ua, sa bukur, se më s'pëqaj se më bëhë më të përdo në kove të fundit. Mas. Sa në gjerë direkt njëtë, është edhe për ty. Sa më e me. Shumë të ashtu. Se si qift, apo do kem si qift? Po dhe. Dhe të flasin. Se kur në apive të... E kemi të i kaluan. Ta Liki, ta shune të ja të regu konceptin, po thot Liki e vetëm në që një sekund, mësot u menuar do njëti që nga të i nga që. Po dhe. Se ka edhe në safirë kështu që menojnë që jemi qift, edhe në punë besa ka pas. Po përëndoni për diqmerin, që ta veshgjumin andon,
Përsa jo është normal edhe po, tash, në pas për tani, dhe sanë ka njës me usistë mu gradualisht, apo kuptem, fillim është na ka nda, për shambull kemi qenë objekte në punës, që aty i në ataku, pasne kena vazhdu shëqnin edhe për te i punës, rastisi mu bo dhe emisioni, dhe kur bo dhe emisioni, mo... Të pandashëm. Po, thjesht një familje. Ok, përgjigjet që jo i kini dhonë, paka shumë jeni në një garë thuj se të njajtë, kështu po. Që lip, po besoj që pajtosh edhe te... Pajtona, me humba, po. Që me të sfidu erza ti. A, erza mu me... Paj, hajt, po, po. Unë e me të sfidu ty, a. Hajt. A kina ide me majo? Like, di që këna mirë. A, bravo. Një refren të... Kongës fundit që po e dëgjojnë vazhdimisht refrenin. Jeta. Ma, me që të jo. Vazhdo, jo, së shumë mirë janë njësë. Jo, jo, nuk po e nga i këta, po e rëza. Kove të fundit, shumë e ka ngu, dhe tani kënojke dhe malike në krye, e kisha shumë probleme i hek. Hajde, hajde të rego talentin. Apo një, a keni nga i preferencë ju për shambull? Ku menon që të shko zonë më mirë. Po, e nuk e më shkan kështë më mirë, asë një herë. Nëse dëni me mgu që shune mu i me kënu mas mirë, mu një me më gjithë shumë spontanesht, në për kryedore, varësirë sa arini. Ane që e së po të vazhdojnë e Erza po flasim. Erz, hajtë brendë, një bëmë një kohë. Kove të fundit, shka po dëgjën, se ka njerë hengë shto dhe në arkivi. Dëgjën do të vjetë raduar me Ndrexhe Pagici, Ëllimani. Ose dashurin ku e kam të rmendit. Njerëzit shkojnë, njerëzit kthehen, kujti këthehem unu kam, mësafir si i paftuar, zemër të se cilit jam. Frymveri ju frynë rreth meje, në më shirë të fatit jam, dashurin o ku e kam. Leka ki nevoj për menaxher. Se do pilojnë. Që të menaxhera i kikëtë. Këta marën vjen, i di kështu veç njerëzit më thirin, hajde, hajde, hajde me kënu, me kënu, me kënu, me kënu, me kënu, dhe gjithmonë thamë, pse duna me e bo që ta? Pse duna onë më gjithmonë me kënu? Pse duna onë gjithmonë me minqizu? A mi më konë një person i thjeshtë në një naj ku nuk eskalaj me marë mikrofonin, po me që ju një një. E kam, po du të më shpivu më ndryshe kjo. Erza dhe Lirik, falenderit shumë që ishe pjesë kësaj interviste dhe për përgjigjet e juaja. Ishte knatësirë, Donet. Shumë knatësirë, dhe si gjithmonë. Falenderit të njërë.